ka mbetur deputet i vetëm i Lëvizjes Besa në kuvend. Dy shpartjakët e Fadil Zendelit nuk janë më në këtë parti. Kasirot Rexhepi po mbështet Lëvizjen Demokratike të 20 Mexhitit, ndërsa deputeti Basri Bajrami është rreshtuar me Partinë Demokratike Europiane të Arianit Hoxhës. Për këtë të fundit ndjen keqardhje që u largua. Shkak se gjithë jemi shok, jemi miq, që kemi vepruar me vite tëra brenda një subjekti politik, kemi ndajt ai që është i mirë dhe i keq si çdo familje tjetër. Ndarja më shumë mos pajtimet kanë qenë rreth bashkëpunimit opozitar. Edhe Arianiti, edhe Basriu kanë pas një pozicion pak më ndryshe rreth. E pasi për këto arsye i humbi Hoxhën e Bajramin, Bilal Kasami tash është bërë pjesë e frontit të bashkuar opozitar shqiptar të formuar me kundërshtarët e dikurshëm politik, me xhitjen e dal nga BDI dhe Afrimgashën e Alternativës, që ka dalë si fraksion pas përplasjeve në BES. Po Zendeli vlerëson se opozita e bashkuar është rrugë që duhet ndjekur, gjersa tregon se bashkëpunimi po ecë mirë. Ne vlerësojmë se duhet bashkëpunim, edhe ju them se nga kjo periudhë e bashkëpunimit me ta, punë janë duke shku mirë. Bashkëpunimi jonë është në nivel shkëlqyshët mund të në që është, edhe ishala vazhdo në drejtim. Për Lëvizjen Besa nuk është prioritet i par largimi i BDI-s nga pushteti. Për shkak se, nëse do këshim mendu se kjo është prioritet numër një, atëherë ne vetëm do të mendonim se, okej, largojmë disa politikanë, nuk them subjekt politik, kurse në subjekt politik ka njerëz të mirë dhe të këqij, po largojmë disa politikanë të korruptut, edhe thjesht sjellim disa individ tjerë me do emra të tjerë subjekteve të tjera që do ta vazhdojnë politikën e një. Bashkëpunimi me Aleancën për Shqiptarët do të ishte i mundshëm nëse ajo do të vendoste të ishte opozitë. Çdo lider politik i bllokut opozitar tërkohën e ka thënë se bashkëpunimi është në nivel opozitare. Edhe kjo është mendoj porosie e qartë se nëse dëshiron të qëndrosh pushtet, janë pushtet. Nuk mund të jesh me një kam pushtet me një kam në opozit. I pyetur për bashkëpunimin me opozitarën Vëmërot Dëpëmëne, Zendeli u shpreh se nuk she asgjë të keqe të bashkëpunohet nëse partia e Miskosit të do dilte fituese të bloku Macedonas dhe opozita e bashkuar shqiptare fituese të bloku shqiptar, për duke pasur pikë programore të përbashkëta si integrimet europiane.